Mendoj busjeshen tënde dhe është për mua një ujkulluar. Nisur për aventur, midis guralecve të zalishtës së bardhë. Ndjek pasyrën tënde, ku një shelkë shikon veten. E mbi gjitha përqafoj kthjellësinë qellore paskaj. Ky është kujtimi im. S'di ta them e dashur. Sepse nga fytyra jote shfaqet një shpirti pa faj. Apo vërtet ti nga ato ndacake që të keqen e bote se pshin. Dhe vuajtjen e tyre me vete si ajmali e mbajnë. Por mund të them se portreti yt i menduar fshehë mendime të dalldisura brenda syprinës së qetë. E pamja jote hyntinës në kujtesën time gri. E lirë si mahja një palme të bleruar.